muzikant vjen në teatrin e Metropolit në një këndvështrim të ri në regjinë e Emma Doresit. E shkruar në vitin 1993 nga autori Ferdinand Hysi, kjo vepër gërthen tema të shumta sociale, të cilat janë aktuale edhe në ditët e sotme. Subjekti kësaj shfaqe i merr fillesat në një psikiatri, ku pacientët e saj përpiqen gjatë tërë kohës të mbyllin brimat, në të cilat ka nisur të futet shiu. Pika, oturatu, Chatra, pika, oturatu, sigurisht e përcjell me nota humori, por edhe me dramaticitet, regjizorja nëpërmjet figurës së simbolit, e cila mbizotron gjatë tërë veprës, arrin të çojë në një dimension tjetër kuptimor publikun, duke dëgjërsuar për temën kryesore, që trembëndjen e ankant dëshiron të përçojë, dhurimin e sa më shumë dashuri. E në fakt, lore aktoriale protagonistëve, së bashku me oscilacionet emocionale, arrin që në 80 minutat e saj, publiku të qëndrojë fokusuar. Gjithnjë për veçantinë e saj në konceptet regjizoriale dhe ka patur gjithashtu peshën e vënjes edhe një herë në skenë të kësaj pjese, e cila është vlerësuar mjaft pozitivisht më herët. Sa i përket personazheve dhe tematikave të trajtuara, ato vijnë për publikun më aktuale se kur. Ajo flet për mikrofonin ton për punën e kryer nga Doresi dhe trupa aktorëve për të arritur në rezultatin final, i cili sipas saj ishte ai që pritej. Sa po vu në skenë në shfaqja Trembëndja në Ankant, është një risjellje pra e një vënje në skenë në vitin 1993 nga një skenar nga Ferdinand Hysi. Çfarë peshë kishte të punonte me një material i cili është rivënë një herë dhe për ta risjellë sërish? Si u ndjet në këtë pjesë? Atëherë është vjen pas 17 vitesh si vepër dhe për sa kohë rezistoj dhe mendoj se do të rezistoj për tematikat që ajo trajton. Dhe mesazhet që ajo përcjell, normalisht ishte edhe zgjedhja e imja për ta vendosur. Më erdhi shumë mirë sepse ishim gjithë emocionuar sot dhe ishim gjithë të ankth se si do ta prisë publiku, por më sa për re u prit jashtëpanse mirë dhe ndihem e lumtur. Ka të bëjë me punën e aktorëve, domethënë sepse sot le të themi u finalizuar rezultati një pune të gjatë dhe ju e vut në skenë re se sa është arritur rezultati apo jo, sa e kënaqur ndiheni. Atëherë unë jam e kënaqur jo vetëm nga puna e aktorëve, por nga i gjithë stafit që do të thotë, nga skenografin, nga kostumografia, nga drejtoresha e institucionit, e cila ka qëndruar nga me neve që ditën e parë të provave, nga gjithë stafi, metropolit, ndriçim, muzik, nga gjithë shka. Do më thënë, qëfse kjo arriti, kjo vepër arriti sukses, është meritit gjithëve. Mendoni se publiku do arriti, kjo vepër, do arriti përçoj këto mesazhe që ju keni dashur nëpërmjet çdo simbolike në vepër tek publiku? Sot ishte një provë shumë e mirë, të cilën publiku jo vetëm e kuptoj, por reflektoj, sepse gjithë qitë kohës kemi qënë duke përshkuar publikun, mënyra se si ai reagonte, mënyra se si ai e perceptoi të gjithë shfaqjen, dhe them se do të vazhdo të në mbërsesi me të njëtën mbërsetjes dhe 14 vjeç dhëndër. Sa vështirësi hasët në vënjën e skenë, pra si është një vepër me mjaftë ndryshime, si emocionale ashtu edhe gjatë lëvizjeve apo interpretimit të personazheve? Nuk ka vepër pa vështirësi, sekundur nuk ka dhe vepër pa momentet më të bukura. Janë të dyja të kushtetuara jashtë mase mirë dhe çdo që do arrihet pasaj. Tre të sëmurët në spitalin psikiatrik vinë të interpretuar nga Devis Muka, i cili është një aktor që ka humbur dashurinë e jetës së tij dhe nga bindje e madhe ka arritur të përfundojë në atë institucion. Në fillim prej vapusëm.
pika filloj një të priqaps, do me thëmë njëri ta shenjë si e gruasime. O, një vatim, një tim, një e sa mi aftome, spandur! Qaku, ishte të do, s'ka më njërë të njëzaj, ajo sa të pa! Roli juaj ashtu si kundër edhe rolet e tjera në këtë shfaqje ishte mjaft kompresiv dhe me oscilacione të shumta, le të themi. Por që po të vihet tre keni pasur edhe një pjesë të rëndësishme të dialogut apo të monologut gjatë këtij roli. Sa e vështirë ishte të gjendeshit në të? Këto janë sfida për çdo aktor, domethënë role të tilla. Ndihesh mirë kur ke të bësh me role të tilla që e vën aktorin në një sfidë vërtet. Një sfidë për sa i përket karakterit, një sfidë për sa i përket performancës përgjithësisht, sepse ne realisht bëjmë të gjitha performancat e dhura për të arritur një spektakël, për t'i dhënë një emër të mirë fill spektaklit. Më thonë jo vetëm thjesht aktrim, ulu, dialogo edhe vazhdo. Si që mund të shikonit, që farës ndodhi. Prandaj është dhe e vështirë. Ne përpiqemi të bëjmë gjithmonë më të mirën tonë. Fatmirësisht edhe publiku dha më të mirën e vetë edhe sot. Duke qenë se në rol ju ishit një aktor, ishit disi më e lehtë për ju kjo pjesë? Kjo nuk është e lehtë, sepse aktorin ndonjëherë e ka të vështirë të luajë aktorin. E mira ishte që unë nuk është se kisha gjatë gjithë performancës të idenë të qenit aktor. Unë kisha problematikën time, kisha situatat e mia, komplekset e mia aktoriale. Dhe ishte i vështirë për vetë dramacitetin, sepse këtu janë një fije shumë të hollë, drama dhe komedia, dhe është një gjëra më të vështira të kalosh në një situatë super tragjike në një komedi sarkazm të fuqishme. Një tjetër personazh i veprës, i cili gjithashtu mbar dramën e tij, është edhe mësuesi fizikës, i interpretuar nga Klodian Hoxha. Ky karakter vjen si një njeri mjaft i zgjuar, por që ka humbur gjithçka në jetë për shkak të padrejtësive të bëra nga vetë shoku i tij më i mirë. Eksperimentore. Shoku ime një nuk lidhe vetë. Në varë, në shkollë, në fakultet. Unë i thosha, gota gjysëm pjot, apo gjysëm bosh? Sa? Unë i thosha, përse ne hecim në këtë? Përse mos hecim e duhe? Prindit, mëso! Ndërkohë, një tjetër personazh vjen nga aktori Alban Musa, ku dhuna, mungesa ngrohtësisë familjare kanë bërë që ky karakter të degradonte në spitalin psikiatrik. Është edhe Popi, ose ndryshe Populli. Ajo, përveç dramës së saj, e cila ka të bëjë me abortin e fëmijës për shkak të mentalitetit, ngërthen edhe një simbolik tjetër, atë të njerëzve që nuk dëgjohen nga askush, pasi në pjesën më të madhe të veprës ajo nuk flet. Roli juaj ishte pak më kompleksiv nga të tjerët, pasi ju nuk kishit gjatë pjesës më të madhe të shfaqjes të drejtën e fjalës, le të themi. Sa e vështirë ishte për ju të përçoni këto mesazhe që doni të përçoni tek publiku, të paktën tek pjesa duke gjykuar nga një pjesë e madhe e veprës? Atyre,
E vlerësoj shumë faktin që keni ardhur, sepse ju jeni, si thua, zëri dhe dritarja ku komunikojmë të tjerëve që e ja shikoni një realitet të cilin ne kemi prekur pikërisht me këtë shfaqje. Përsa i përket personazhit tim, po të keni qenë të vëmendshëm, nuk flet fare. Ajo flet, po në veshët e tyre dëgjohet lek. Domethënë që ne dëgjojmë atë që duam. Ça nuk na intereson, nuk e dëgjojmë. Por, sidoqoftë, domethënë, këta personazhe që ishin këtu brenda kishin dramën e tyre, që në një moment të caktuar ata i tregonin publikut se çfarë mund të jetë një nga dramat që ne i hasim për ditë, për shembull, siç mund të jemi fëmijë, për shembull, unë kisha dramën e një fëmijë të cilin e kanë vrarë për arsye sepse nuk ka vrasës, nuk mund të jetë vetë vrasje, nuk mund të vrasësh ti fëmijën tënd, të tjerët të detyrojnë ta bësh gjë të tillë. Dhe jemi munduar të jemi korrekt pa kaluar caqen, sepse i ka qenë edhe një thik me dy presa, sepse duke i njohur, duke shkuar vetë, duke parë vetë këta të sëmur në psikiatri, që do të thotë që janë njerëz shumë normal, të cilët nuk është se janë të vizatuar siç i kemi në mendur dhe nuk përdoret kurrë termi të çmendur, absolutisht, sepse i fyen në këto lloj forme, do të thotë që dhe ne mund të jemi një nga ata që kanë drama të ndryshme dhe jemi munduar të kapim disa pika kryesore. Dhe pikërisht me këtë shfaqje që ka brenda simbolikën, i themi publikut që jepni më shumë dashuri dhe jeni më të vëmendshëm ndaj këtyre fenomeneve të cilat ne i neglizhojmë, që është mos vëmendja, që është edhe neglizhimi i problemeve ose më saktë trysnia që ushtrojmë tek të tjerë, qenurit posesiv, egoist. Shpresoj të jeni kënaqur. Patjetër. Sa i përket pjesës së parë kur ju morët rolin, le të themi, hasët vështirësi në punimin e tij, ndoshta duke pasur parasysh që është edhe një rol me shumë oscilacione, ashtu si edhe të gjithë rolet në këtë shfaqje. Shiko, është një laborator, një shfaqje është një laborator ku ti bën eksperimente derisa të gjesh të duhurën. Tani, fakti që unë nuk kisha dialog kisha, por nuk është se kisha fjalë që mund të prononcohesha siç prononcoheshin tremendjet që ndodheshin në këtë psikiatri të përbashkët. Nuk do të thotë që isha jashtë kësaj pjese, madje ka qenë shumë e vështirë, po të marrin pjesën teknike të aktorit, frymarrje etj. Dhe përqendrimi, sepse normalisht duhet një gjë shumë e vogël të putet fillet dhe ti je jashtë së gjithës. Kështu që kjo ka qenë pak a shumë, nuk ka qenë e vështirë, por që gjithsesi e bukur, e lodhshme. Dhe kënaqësia e Eduard Trukitjeve. Gjithashtu, gama së këtyre karaktereve i shtohet edhe i huaj, që patjetër do të mbarte një dramë vete, por edhe një tematik mjaft të prekshme aktualisht, pedofilin. Urime për shfaqjen, është vërtet një rol kompleksiv dhe le të themi i vështirë deri diku. Si u gjendët në këtë rol dhe sa vështirësi patut ju si aktor për ta marrë dhe për ta interpretuar, pse për ta sjellë sot për publikun? Së pari falenderoj Elmën, regjizore, e cila më përzgjodhi, kështu u gjenda në këtë rol. Ka qenë vërtet një punë mjaft e vështirë, sepse gjithë mesazhi verbës është që të shprehë dashuri mes njerëzve. Dhe të tregosh për të shprehur dashuri sot në këtë ditë shumë e vështirë. Ky është mesazhi i veprës. Personazhi ka qenë goxha e vështirë, sepse siç e tha dhe ju ka oscilacionet e veta, jo vetëm mimi, por i të gjithëve në kompakt. Çdo secili nga ne ka dramën e vet, të cilën e shpreh me anë të monologjeve që ju i ndoqët. Janë drama të cilat ne i prekim çdo ditë tek të gjithë dhe kam përshtypjen se çdo publik ka nga pak dramë tek secili nga ne. Mendoni se do arrit te publiku kjo pjesa, do të arrit të përçohet, ndoshta nga tematika që janë aktuale dhe janë të prekshme? Absolutisht po, ky është dhe qëllimi jonë, që neve të sjellim publikun dhe të bëjmë pjesë tonë. Ne e pamë dhe sot ishte testi i parë për neve. Por në këtë vepër ndodhet edhe një infermiere, interpretuar nga Doriana Çaushi. Ajo herë i mbron pacientët e saj, herë tregohet e ashpër me ta, por në fund, ashtu si çdo personazh në Tremendja në Ankand, edhe ajo përcjellte publiku një tematik dhe një dramë njerëzore.
Vini në një kohë të shkurtër në dy premiera, nga Edutja Bukur në Tremendje në Ankand. Sa e vështirë ishte kjo pjesa të gjendesh në një kohë kaq të shkurtër në dy role dhe me tematika krejtësisht të ndryshme? Po, është vërtet, janë të dy shfaqje me dimensione krejt të ndryshme. Janë dy karaktere komplet të ndryshme nga njëra tjetra, por prandaj jemi dhe aktor për t'i bërë këto sa më të thjeshta, për t'i përcjellë pasaj në publik, punën tonë. Punën e gjithë kolegëve, jo vetëm timen, e regjisores, e aktorve, e kostumografes, e skenografit, e të gjithve. Duhet thënë që edhe tek Ajdutja e Bukur, edhe këtu kemi një rol kompleksiv edhe me dinamika të ndryshueshme brenda një kohë të shkurtër, le të themi, nga tonet e qeta kalojmë në tonet më të larta. Sa e lodhshme ka qenë kjo për ju në të dy rolet? Faktikisht, në momentin që merret një karakter për të punuar, ai ka kurbën e vetë. Dhe normalisht fillohet me notat e qeta, derisa arrin në atë pikën kulmore që ne i themi, që edhe shpërfiturohet karakteri. Ky është ndryshimi i rolit, i personazheve. Është e vështirë, nuk mund të them që është e lehtë, po duke qenë se jemi në proces pune dhe gjatë punës lindin gjëra të reja dhe ato që na nevojiten i marrim, i bëjmë tonat më shpejt. Në gjërat që nuk na nevojiten, atëre i heqim. Derisa arrihet ajo kurba finale e karakterit. Gjithashtu nuk mund të lihet pa përmendur skenografia, e cila është e mbushur me simbolika, që nga tubat, tre sifon, qese plasmasi, si dhe element të tjerë që vijnë për publikun. Humori, drama, sarkazma, gëzimi, hidhërimi janë të gjithë elementët e mbledhur në këtë shfaqje, që e sjellin më afër jetës reale dhe e bëjnë më aktuale, duke dashur gjithnjë të përçohet mesazhi për sa më shumë dashuri. Në fund të veprës, personazhet mbyllin me hekura psikiatrin, duke lënë të kuptohet se nuk janë ata të sëmurët, por shoqëria jashtë. Publikun çdo të premte, të shtunë dhe të diel në teatrin e Metropolit.